Kodra e dielli do të mbetet jashtë parkut kombëtar apo jashtë zonës së mbrojtur. Kjo pasi që në të ardhme pritet që pika turistike Kodra e dielli të privatizohet. Ende nuk ka asgjë konkrete përveç interesimit të një investitori i cili dëshiron të bëjë investime në këtë qendër turistike. Këtë e ka për të ditur Ministri i Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor Naser Nureddini. Është paraparë, mbas të gjithë studimet që kemi pat në kalim, të zhvillohet rezori për skimet jem. Emi tash në bisedime me një investitor potencial sot dëshiron të zhvilloje Kodrën e Diellit për skime dhe turizm, por kur të jena gati, kur të kena një ofertë serios, një propozim nga to serios, do të prezentojmë, por nuk dëshiron të shpetoj për... Oferta dhe investitori potencial pritet që të bëjmë publike në muajnë ardhshëm para opinionit. Është themeluar edhe grupi punës që do të merret me ofertën për privatizim të Kodrës së Diellit. Konkrete ka se emi ekipa, grupe punuës a formuar nga qeveria me Ministrinë e Jetësisë jetësor, ka pa takime edhe atje, edhe këtu, por do informojmë se që duhet kur dhe tjetë se konkret. Besojmë në këtë muaj të ardhshëm do të informojmë. Në ndërkohë, edhe pse tashmë Malishar është shpallur park kombëtar, megjithatë, edhe në Kodrë të Diellit dhe përreth, vazhdojnë të ndërtohen objekte të ndryshme pa leje për ndërtim.